Njoftuan rreth orës 17 së dielës se një grup alpinistësh shqiptar prej 5 vetash gjatë eksplorimit kishin mbetur të bllokuar në majën e Çardakut në Bog, pasi njëri prej tyre kishte thyer këmbën dhe u deshën 12 orë operacion për evakuimin e tyre. Operacioni i kërkim shpëtimit gjatë natës dhe orëve të para të mëngjesit u krye nga forcat alpine të forcave kombëtare të sigurisë në bashkëpunim me shërbimet e Komisariatit të Policisë Malësie Madhe dhe me emergjencat civile, si dhe një grup vullnetarësh, 2 personel mjekësor dhe 8 të shpëtimit alpin. Operacioni ishte i vështirë për shkak të terrenit, natës dhe temperaturave të ulta dhe akullit. Megjithatë, në orët e para të mëngjesit të së hënës, u bë e mundur gjetja dhe shpëtimi i grupit të alpinistëve. 26 vjeçari Kledison Doçi, që kishte dëmtuar këmbën, është dërguar për ndihmë mjekësore në Spitalin Rajonal të Shkodrës dhe është jashtë rrezikut për jetën. Burime nga spitali konfirmuan frakturën dhe se i është dhënë gjithë ndihma e nevojshme, ndërsa me kërkesë të vetë të dëmtuarit me autoambulancë është transportuar në Spitalin e Traumës në Tiranë.